Gjithë ky investim që bër ka bër bashkia këtu ti për mua është i zvlerësuar. Me këtë ndotje, me këtë gjanic, me këtë ujë të qelbur këtu është nuk për mua është një investim i zvlerësuar. Jam bërë goxha investime ti, por apel për qeverinë, për ministrin, për zotin Klosi, kemi bërë disa herë, nuk asnjë lloj reagimi. Shikojeni gjendën siç është vet. Era të mbytë, në orët e vona të mbrëmjes, ngjyra po duket siç e shihni. A do të merrem masa nga agjencia e rrugës së mjedisit? Po kemi trokitur disa herë në vesh të shurdhë pothuajse. Dhe asnjë lloj reagimi. Bile kemi vizituar dhe edhe pikat e ndotjes se ku nga ku vjen. Prapë nuk ka reagim. Kush janë pikat e ndotjes? Po tani për momentin që nuk ka aktivitet uzina, është mbetet rafineria e naftës në Fier. Është në prodhimin e bitumit. Vetëm ajo. E kemi shkuar atje, kemi parë dhe gjeni po doni, shkojmë në vend ta shikoni atje, është me gjithmonë për ta duke keq. Zezë, është zezë. Dhe fajin e Kanada. Edhe bashkia. Të do t'i vej kusht. Gjithat pun që jeshtë berë, humi dem. Jo në dem, nuk ka humu, po humi lezetin. Ska asë një dumë në këto vende që ka kësu si ty, që tjeti në dëmgjur. Ta nëri ka bashkia dhe ty. Duhet marri masa? Bashkia duhet marri masa, se s'ka nëjë problem t'i veri gjobë atje që qoftë azotiku, atë dreqit rafinerisë edhe qoftë balqë. Po balqëm duke s'punon. Këta e ka rafineria. Që e këtu. Rafineria mu t'i gjej vendin. Ta rezervojnë i vend tjetër dhe këshu është berë. Jo, kjo është berë fare, ka një avë është berë fare, që e njerë pasurë.